Qeveria e Kosovës i bëri thirrje të hënën Bashkimit Evropian që të heqë masat e padrejta ndëshkuese ndaj saj, duke thënë se vendi ka përmbushur tashmë detyrimin e kërkuar nga Bloku Evropian për shtensionimin e situatës në veri të vendit. Përmes një komunikate për media, Qeveria e Kosovës tha se me përfundimin e procesit zgjedhor të 21 aprillit në të cilin u votua nëse duhen shkarkuar kryetarët shqiptar në 4 komunat veriore, Kosova ka përmbushur detyrimin e saj ndaj qytetarëve dhe përgjegjësinë e marrë nga marrëveshja me Bashkimin Evropian, andaj pas votimit të dieshëm është koha që masat e padrejta ndaj Kosovës përfundimisht të largohen, thuhet në komunikat. Bashkimi Evropian pati vendosur masa ndëshkuese ndaj Kosovës verën e kaluar me arsyetimin se ajo nuk kishte bërë mjaftueshëm për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës në maj të vitit 2023. Në atë kohë serbët lokal protestuan kundër kryetarëve të rinj përpara ndërtesave komunale në Leposavić, Zveçan dhe Zubin Potok dhe përpasoi situata u përshkallëzua në akte dhune. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tha të dielën se ka dështuar nisma për shkarkimin e kryetarëve në Leposavić, Zveçan, Mitrovice Veriut dhe Zubin Potok, pasi vetëm 253 persona votuan prej 46.556 qytetarëve që kishin të drejtë vote.